N'Bajgorë janë, kanë nejt, kanë qitë shatorin atje, dhe janë orë pej kryeministri, që i thot veti kryeministër, orë pej Prishtine, ka orë këtu të natën, të ditën atë dite, me xhipa të zi, vetë thojke PDK-ja me xhipa po sillen, vetë ja ka bo veç ma zi. Si kryeministër ai nuk ka kurrfarë drejti me ardhë me ka ble vota sigurisht, e krejt këto sane i ka bo. Të ditën mu sill nëpër Mitrovicë. A mendoni që se ka fitoren me merit zoti Pecja? Besoj që po. Ti mendon që ka fitu me merit apo jo? Pa merit, me hajni. Me hajni. Po. E po duket qartë. Qartë po duket. A kishit dalë prapë me votu në qoftë se KQZ edhe një herë don me votu Po, Mitrovicë? gjithë. Edhe ju besoni në fitoren e Arian Tahirit? Besoj. Gjithë e ka fitu ai njeri kështu pa kurrfarë brejtje. Se bashkë e kum përcjell me televizionin, me krejt këto sane, po duket qartë, a? Me fol tash bërë realiteti që është. Realiteti si realitet, këto zgjedhje i kam marrë veç me hajni. Me i kam ble, kam bo çmos, unë banoj në tunelin e parë, në Bajgorë janë, kanë nejt, kanë qitë shatorin atje, të natën janë ardhë për tunel me xhipa, i kum pa nëpër Mitrovicë të natën në konë deri mëngjes, njerëzit të ardhë, apet këto në ditën e kena pa, kësaj dhe unë e kum pa me xhipa të sjellë. A është kjo demokraci sipas teje? Jo, çfarë në demokracie? Ku kontestohet vota e qytetarit është Unë tash kam drejt m'ja dhon kujdu, po ama qa nuk është. Jo me hajni sipas teje. Po, normal. Tash, që dolim me vjedhë të tonë, tjetër, thëjke o, PDK-ja sjellë me xhipa t'zia, nena, nena, vetë, veç ma zi ka bo. Veç ma zi.